Përshëndetje vogelushet të vegjël. Mirë se erdhët përsëri këtu në kanalin ton funkidscollection.com, ku sot ne do të paraqesim makinën e kuqe të Derrkucit Peppa. Ky komplet përfshin Derrkucin Peppa dhe mamin Derrkuc. Dhe tani le ta hapim këtë kuti dhe ta shohim më nga afër makinën e Derrkuces Peppa. Dhe këtu kemi çdo gjë jashtë nga kutia dhe gati për të luajtur dhe për të shikuar ato. Këtu kemi Derrkucen Peppa. Përshëndetje, emri im është Derrkuci Peppa. Përshëndetje Peppa, gëzojmë që u takuam. Kënaqësia më përket mua. Përshëndetje, dhe unë jam Derrkucja mami. Përshëndetje Derrkucja mami. Përshëndetje Fun Kids Collection. Gëzojmë që u njohitëm. Kënaqësia na përket neve. Dhe kjo makina kuqe këtu është makina ime. E shikoni, ju pëlqen? Wow, sigurisht na pëlqen shumë, është shumë e bukur. Është një makinë shumë e bukur. Faleminderit. Mami, shiko kush po vjen. Kush po vjen e dashur? Shiko në të majt. Le të thrasim babin edhe Gjorgjin dhe le t'i ndjekim ato, mami, le t'i ndjekim. Ne do të marrim gjyshin, sepse babi nuk është në shtëpi, është në punë. Në rregull, mami, le t'i thrasim dhe le të ikim. Në rregull, Peppa, le të ikim. Gjorgj, gjyshi. Gjorgj, gjyshi, na dëgjoni? Ejani, le të hypim në makinë dhe le t'i ndjekim Mel nga Jeta Sekrete e Kafsheve. Në rregull, Peppa, le të ikim. Surpriza! Të gjithë jeni gati? Le të ikim atëherë. A I gjeti disa surpriza. Atëherë le të dalim nga makina dhe le të hapim këto surpriza një nga një. Surpriza? Po, shumë surpriza. Wow, sa surpriza! Mua më pëlqejnë shumë surpriza. Surpriza. Në rregull, Gjorgj, tani le të shohim se sa surpriza kemi këtu. Ura! Nga dal vogelush. Qetësoni. Le t'i numërojmë. Ne kemi 1, 2, 3 dhe 4 qese me surpriza nga Jeta Sekrete e Kafsheve shtëpiake. Një do t'jetë për gjyshin, një do t'jetë për mamin, një për Gjorgj dhe një për ju, Peppa. Tani le t'i hapim surprizat. Cilin duhet të hapim të parën? Surpriza. Surpriza. Okej, Gjorgj, le të hapim tëndën të parën. Dhe ky është dragoi.
Oh, një kafshë e re. Më pëlqejnë kafshët shtëpiake. Kush e ka radhën tani? Jam unë. Në rregull, Peppa, tani do të hapim një për ju. Një qese tjetër nga Jeta Sekrete e kafshëve shtëpiake. Dhe ky është gjarpri Viper. Ky do të jetë kafsha e Pepës. Përshëndetje, Viper. Hello, Peppa. Ne do të jemi shok, okay? Sigurisht ne do të jemi shok. Të dua shumë. Mua. Jam shumë gëzuar se do të kem një shok të ri tani. Dhe tani le të hapim qesen për mamin. Kjo është një listë për kafshët që duhet të grumbullojmë nga qeset surprizë. Dhe këtu kemi 2 kafshë të argjënta për derrkucin mami. E dini se kush janë? Këto janë Bizelja ëmbël dhe Norman. Në ngjyrë të argjënt. Dhe tani të hapim qesen e fundit për gjyshin ton. Këtu është lista dhe mbi listë shkruan që të kontrollojmë për versionet argjënta dhe të florita. Edhe ky është topi dëborës. Ai po qan. Kjo është për ty, gjyshi. Familja, jeni të lumtur tani? Sigurisht janë të lumtur, gjyshi. Jeni të lumtur, beba? Po, mami, jemi shumë të lumtur, kemi nga një kafshë secili. Kafsh. Okej, George, tani ti e ke kafshën. Në rregull, fëmijë tani. Le t'i marrim kafshët dhe t'i çojmë në shtëpi. Le të hypim në makinë edhe drejtë në shtëpi. Dhe kjo pra vogelushi ishte gjithçka ne kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni këtu në funkidscollection.com për të tjera video shumë të bukura me derrkucat edhe me lojra surprizë. Deri në videon tjetër, mirupafshim!